do të më nis prej vetës. Anasjelltas o kjo, Ja, lutem, do të më nis prej anasjelltas. vetës. Ja, ja, të lutem. Tani me andej për me Ja, me ja, dhënë një jo, mendim për dikën jo, tjetër. s'ka për vetet, unë Jo, kam argumente, absolut. A unë e mundem di. të Po, po, mundem Veç le ta të kryejnë deri në pyqem fund, po. Datina. Ajo mundet mu dok për ty, po ndoshta në realitet Qysh? ashtu është, po ndoshta për ty doket Qysh çfarë doket? thot. A një sen që shit nuk don kallazo e nderume, ku e mi shit më Po gjithë? pse mu marr bre jeton ti me si si sene? Po pse Qa mu po marr, ti ju intereson marr, ai s'po me, kohë unë po dashnora, foli fenomenin, o e nderume, Hiç. se mu s'ma ni për asnjë person, unë po foli për fenomenin që Ja, pe do dhe të dashnoria shoqërinë. pas ke nomru zojës, A? dhe dashnoria ke nomru, ta jo, pas ka një ko- shumë vëlla. Jo, jo, Jeton jo, jo, lutem, mos ma nin jeton asnjë, hajto. as kom Gjenita, bak, ja, ja. po. A mund Jo, të s'kem dhe ku dashni, më dhe marrë, dashni, i ke punët e tona. Po na, Shkaktari na, kryesori na pe ndarje. folëm fenomenin e nderume, dalloj shabi me sheqerin. Fenomenin pe personit. Mos më intereson për asnjë njeri. E kam jetën tem shumë mirë, okay, Po është shumë edhe rregull jam. reciproke. Po fenomeni që po vjen deri te kjo, që to qëllimi, që pi dëmton familjen, po bojnë çmos për një martesë 20-30 mijë euro, mas 6 muaj po dohen. E që to fenomeni, qa po më intereson mu çfarë bojnë, por mu dhe del mi dëshishit Nguca aty, pak, e të nguca. vënë rende, mu si më intereson. Po na Nguca. pe përdoren fenomenin e Te- te- nderume. Zonja përmendi- Irida? Te përmendi një fenomen është shumë interesant. Çto është pyetja, E, po- fenomen, po- që po më po i intereson pyes mu edhe dy për avokate, XY-ën. a, Jo, je duke potencu të Po, në kontratin, po. Po që ajo edhe është, normalisht po që to që po vjen, na me shumë po drejt për shka pyetje. kjo është, e nderuar Po. për shka, po që do qëllimi, A fenomeni në mundeni pyetje. Me më dëgjue. Po e përmendi një fenomen shumë interesante, edhe avokatet e, besoj që më dëgjojnë, ë, kështu. Pse po i pyes, po i pyes të dyjat, pse e, kohën e fundit e, bëhet vetëm bashkëjetesë e nuk bëhet martesë, e, kolorizim nuk bëhet fare, po bëhet vetëm bashkëjetesë. Arsyen, e, Trendi kam evropian, dëshirë me Felip, ndëgju prej qashtu. të dyjave. Pra, sipas arsyen. juve, e, martesa pra s'qenë ka rehati. Sot. Po dhe ligji e lejon Sepse, mrena, mrena, ëm, që kemi avokatja dalë pak- din, mrena, kemi dalë pak- mrena kohë të caktuar, pe momenti kur fillon lidhje ose qëta që.